shtëpia ime e dashur, që duhet të të braktis pa tjetër, sepse më duhet të shkoj në gurbet. Por, unë kur nuk do të harroj vendinjen time të dashur, do të kthehem për sëri në shtëpin time, por njerit më duhet të shkoj pa tjetër. Sa më dhimset nëna, babaj dhe gjyshim i dashur, që hoqën të zi të ullirin për të më rritur. Nën! Nën! O birë i dashur! Nën, mu më duhet të shkoj! Ku po shkon në trimi nënës? Po shkoj në gurbet! Kush po detyron ty që të shkoj në gurbet? Kush tjetër, veç armiku i shkret më i nëna ime. Duhet të shkoj pa tjetër. O burr i dashur, djali po na le. Ku po shkon? Botrimi babës. Me duhet të shkoj pa tjetër, ku? Në gurbet. O pse u bir? Rri këtu. Se në vendin tëm, e ti shon gur i rënd. Po bab, por situata ekonomike, financiare dhe politike dita ditës po bjen poshtur baba im i dashur. O, sobir, dhe gjoba bën tënd. Fol, bab. Se më ëmbël është këtu balta, se në grybet atje mjalta. E di, këtu. Bab. Po, unë myta bab duke hëngër balt, atërë po shkoj në grybet të ha mjalt. A, një bir, po në gjeq më mirë, në thirë dhe neve, se dhe ne atje të ti do të vim. Faleminderit, bab i dashur. Ska përse, or bir. Mas jetë torben. Unë gëdaj njësëm. Përshëndetëm me gjyshi njëherë. E dinë që të ka rritur. O... E të donë shumë. O, bab! Gjyshi një dafë. O, bab! Gati e harroba. Ku për shkallë, po një pim. O, gjyshi një dafër. Më vjenë shumë këtë që të lënë. Më duhet të shkoj pa tjetër. Në kurbet. Atër i përshëndes të gjithë. Mos qaj, bab. Hynu i borë. Që e biri? Fol, bab. Eja, të të thëmë një fjallë. Eja, nënë, nësë më zi. I shëpë këtu malën tonë. Po. Këtu kodra tonë, këtu. Po. Këtu lëbej. I shëpë. Këtu fusha. Po. Këtë shtëpi. Po. Kërë bira dhe ujtë. E di. Dhe bia dhe unë tënë, së mund dhe askush. Bira. E di, bab. Rruga marë. I të le mirë bëfshit të gjithë. Torbe nën! Torbe në duha. Kua. Për rrugë të barë. Pat të barë dhe birë. Ditën e mirë, familje e dashur. Mosë mërziti. Bani vetën. Rruga marë, një pimë. Ditën e mirë, familja ime. Ditën e mirë, o djallë i më dashur. Ditën e mirë, o birë. Nise të i mirë për gyrbet, për shëndet në gyrbet, për shëndet në bombe nën, e në mali për hata në nënë. Bolo babë se në shërove prapanicën. Po ama që të linë, e shko bleje pasjetë cigara që atje. Krua, e atë hymë në mbrenda, se ka që pas ka pas. Dukët se e njofë këtë shtëpi, me dukët se kam dejtë dhe kam fjetë në këtë shtëpi. Ja zemra me rafë. Dhe uni, dretuzi, kaja e uqinit!
ja, edhe sateliti që ua qova unët të hollat për ta blerë gjyshi dhe babaj. Kjo atër është shtëpia ime, po e njofë në satelit. A thua, e kam nënë gjallë, babën dhe gjyshin tim të vogën. Mirë se ju pruni, zoti, o trim. Si e rëborë. Mirë, po ju sini. Mirë të falim derit. Që pruni për ndia në këto orë të hershme të mëngjesit? Vi nga viset të larkta, jam lodhur rrugës se kom udhëtuar shumë. Erdha për ta pirë pakuj. Sa të duash, o trim. Grua, na sjell pakuj këtij trimi. Falim derit, o i hallë. Po më duket se njeh këtë. Ku e njeh këtë? Pirë, o trim, piuj. Faleminderit. Kalltuar shumë, male dhe male, fusha në fusha. Të bëf tullet jam e mish. Êshtë uj i vjeshkë dhe tona. Po pëse rinë kështu e mërzitur? Qfar ke? Sepse djali im është shkuar në gurbet. Në gurbet? Ka 15 vjetë që se kemi parë. Zdim as për on, as për nishon. O, a njëf një djarin tuaj? Po, e një. Si është ai? Ai ka një shenjë këtu në dorë. Kur e ka pasur nga në gjopin? Ja, mu këtu. Grua, grua, ej! O, ju lutën, pap! Grua, qurë, ti e pap, u shiti! Nërë! Ka të nërën? Bab! O, diri babës! Gjyshi ku është? O, gjysh! Eja se da e njipi këtu! Nën, nën a i me dashu, ka 15 vitit që s'të kam parë! Këtë qupi, babë! Edhe lotët me jatharë! Sa që në kërritur! O, gjysh! Për qa të gjyshi të tëmë? Si e gjysh, i me dashu? A, pa në qipu! O, gjysh, sa që në kërritur! Nën! Virë! Kë. Mandej. Hey, Doc. Mia. Chuva ya. Chuva sake. Allah.